otra. Can't fix it. Weißt du, du wirst wohnen, da morgen. Da morgen im Park. Ich kann Pass auf mitnehmen. Mashallah, Kachan Mir, du wirst. Nun kann Pass auf das Jahr. Dann in der Rakio. Bombe mal. Në momentin kur vaj, kur doktorët më thanë që vajza kishte këtë smundje, nuk e besoja. Më dukë se kur qiellet e tokë u bashkuan bashkë, nuk e besoja këtë gjë. Ishte një shkatërrim për mua. Nuk e prisnim gjitha gjërat, e prisnim vetëm këtë gjë. Se mendonim kur vajza jonë mund kishte këtë smundje. Nuk na udesh mo jeta, tham, ku e gjeti kjo foshnje këtë smundje. Ishim nevën për të loj smundje, si jemi moshe madhe, jo, jo. I fmi sa po dhe në veze drejti me këtë loj smundje, nuk si të më gjinosh, nuk flas do të me fjallë. Në ara neve i mena do të vujnë. Para 4 muajsh, bërë operacioni, smundin të hiqni të gjithë pjesën e smundjes. Kur doli nga operacioni, kishte një bark tepër të fryrë as doktorit se shikonin dot në atë gjendje. Kemi ne një 2 muaj në spital, pa dalë as një ditë. Vajza të kohë vetëm qante, duhet të ikë, s'do të rrimë këtu. U dobësuan venat, nuk ishë së vend ku ta shponin. Për mua ishte. Nuk e shikoj ato të vajzët, unë dhe ashtu, zotë, që ta bëri. Të buajmë kaj. Pastaj, vajza, filloj mjekimin, terapit, pastaj filloj të bindën dhe flokot, akoma më keqë. Në atë moment që fillon kimoterapit, e shikoj në ditën ditë që kishe flot gjatë e kacorella. E shikoj vejm se ishe në spital më ata ditë nosë, vej e ditë, jo e ditë, po se ishe dhe largë nga këtu. Edhe shikoj e për i bini flot vend e vend. Kur e pash, po zë thash nuk e besoj. Nuk e pris, nuk e besoj. Motra në moshën asaj ka shku në kopësht, kursa jo i dha zuti një taksirat. I dha shumë. Dë moshën dhe një spital, vetëm qantë, u lëristë.
kërkoj ishim në spital, mami. Me qonë në shpi, mami, mos ma shpoj dorë. Mami të lutë. Mami duhet të kap flokët. Se mi preve flokët, mami. Do të shkoj dhe unë në kopësht me motërë, se të qonë. Nuk e shikoj do të të gjendë. Vajzën time, shurin time, jetën time. Ajë më lejmë se që ta shti ka vojtë mi gjeni që nuk qatë flasë, ta shti ka vajtë mund fundë. A tre muaj që bën kimioterapi, ose mundja nuk është mbledhur fare, nuk ka përmirësim. Pankohet shpesh herë, mami më dhe mbarku, mami më flihet, më dhe më koka. Nuk e di që të shkoj më te. Nuk e di dhe përbaloj do, dhe rezistoj do, si të shkoj jetë asajt. Në atë ditë vetëm për te mendoj, fri kam shumë, patë nësë kam jetë farë, japë tëra për. Çdo sekundë që kalon, çdo minutë, vajza, jeta saj vjet në rrezik. Në çdo moment. Frika ime më e madhe është mos mund fëmijët. Jetën time, vajzën time. Dhe... kam shumë frikë. Vajza ka nevojë kurimi jashtë shtetit. Për një operacion. Kemi folur në spitalin Bambino Gesù në Itali. Shuma është 100.000 euro. Është një shifër shumë e madhe. Jo, unë po s'ka njëri të përballoj kaq të madhe. Të shumë. S'ka më si jam dërzuar. Si mund e bëj, qa të bëj, ku dritohi. Asë në ndër, qitëm dhe në gjithë, asë në ndër, ku mund t'i gjejmë. Për fëmin do t'japësh gjithë shka, ja t'japim jetën edhe, po të lekë pramë ne nuk i gjejmë. Po së më lëthi, fond nuk ka shpres tjetër mo, nuk kemi, ne jam, nuk si tonë asë jam. Ja qajmë neve, po nuk bim gjë. Nuk e di, si do bëhet për atë. Është një foshnje, është një lullë duke rritur, mos i prejë dhe jetë asajtë. Lutem shumë, kush të ka pak të historinë së besës time, me të mundësi që kam, në ndimboj sa do pak. Këtë e këthejmë dhe në jetën asojtë. I lutë, dhe gjoni zeme një nene që qanë për fëmijë. Për mua, pajqa është të ndekë. Ju lutem të në ndimoni, botra të vlezën, që shpëtojmë jetën këtë angjëllit të vogël. Shalla sot i nga të gjamë të muajnë për përkuar të Ramazanit, Luis Naci, dhe gjithë shqiptarët në përbot. Shpresa ime, vete, ju jemi. Lutëm. Më ndimoni.